kur ju njohët dhe kur takuat për herë të parë me Jusuf Gërvallën? Nona ime atë të panin shku ka tri jau, nuk ka pas ku mi kryt panin në familjen e vetë të Gërvallën në Dubovik, po ka kryt panin të dojtë e saj, të sa dikë smajt në prapaqan, të bërisht. Dhe më thonë, unë për herë të parë më kujtohet dhe Jusuf aty e kom pa në prapaqan. Ka qenë viti 72-3a, ka qenë, kur e kom pa për herë të parë. Më vonë atëherë ne e kemi trashë që thonë një qasin, baba im ka qenë mësit dërmjëtësus për që daja i sen ka artu familja. Mustafa i ka thonë, qërë e sakat e du një bi për dajnë bardë, për bardhësh Gërvallën, dhe aty një qikën e dhejt misë babës, a që ta hirit, tusha, është ka qenë nusja e dajnë bardë, do me thonë e kemi trashë një qasin. Në dy kur, 1978, më ka vdek baba pas një smunje të rend, dhe atërë pamja u majke tri jau, lodën tonë, më kujtot ka qenë Ramazan, imom në gjamine për levit ka qenë Sami Dërmaku, Hafizi, edhe kemi pas një hoqë për Ramazan nga ona një preshevarë. Dhe aty takimit jenë bombë, Munimon Mustafa, Ismail Haradinaj, Lezit Gërvalla, Daja Hysen, Daja Jusuf, Daja Bardh, Ismail Haradinaj, aty rrishim në masiftajt dhe masdarkët dhe vonë, duke biseduar, duke dëgjuar për qështën komtarat pas zhjithur. Dhe gjatë dite, dojt, i mërke Smajnë Haradina i ndjeri tani, i mërke ka i gotoj se aty në notë bura nuk u bërë, nuk u bajke me pi hoje, me pi kafe, edhe aty unë e logariti si ato biseda që janë kryu gjatë asajt pame, një farforme, mi kanë forcu binjet e minja se duhet angazhuar e luftuar dhe shqeimin përfundimtar të trojve të njëke shqiptare. Zëti Mustafaj, a është kjo baza e themelimit të një grupacionit? Nëse ju jeni motivuar këtu dhe keni pa që është një organizim dhe këtu thua që është takimi parë për fillimin e levizjes si Jusuf Gërvallës, si u koordinuat, si u kyçet ju më vonë, apo tani, apo pasi keni arë si student në Prishtinë? Po pas kryes e shkollës e mesme në vlazit Frashën e Deqan, kom kry drejtimin kimi biologi, isha interesuar të regjistruar fakultetin e mjekësis, se ku shumica për shtovë këtë bi janë regjistruar, dhe erda në Prishtinë, da e Jusuf banante në kodën e djelit, dhe erda të kërkojnë ndim, një farfor me avuzim, dhe aty me njerë me preferoj të vazhdoj fakultetin e bujësis, dhe është fakultet me perspektivë, dhe ati je i vetë, i maj malin familje, nuk mund është me najtë që Prishtinë ka 3 mujë pashku në shpi, u dashka dhe më punu në shpi, që s'kishin tjerë borime të arurash, me preferoj fakultetin e bujësis, edhe aty takova Shkendër Blakaj, doktorin historisë Mame Tranava, Hysen Gërvalla, dhe për një rasë aty kur më njeftoj, tha, dhe e se ta kjo doktorin historisë, tha, kur s'mohet për historie, tha, kjo i shëran. Për Tranaven? Për Mame Tranaven, po. Dhe natyrisht që e more mesajin. Po, e mora. Po, për Skëndër Blakajnë për këta kishtë një bashkëpunim në ngusht? Unë e me vonë kom dëgjuar se Skëndër Blakaj edhe Sali Kastrati i kanë dimu dhe Jusuf dhe një senic, ku ka pas bëjnë e misë, a Gjizek Gërvallën, duke jetuar e kanë dimuar për i ke me vonë. Gjatë se periudës si student, ke pas në do një veprim të ri para marsit të të një? Pas një, Najmë Haradinaj më kujtuat fort mi në vitin 80, Lagjën Velania, kur aty bashkë me Bard Hamzaj, Ali Hamzaj, Mustaf Selmanaj, kemi ledzuar gazetën bashkimi, Lajmëtari Lirisë dhe Zani Kosovës. Dhe ato i ledzojshim dhe i shpërndajshim në mënyrë të fshetë. Këto vetëm kishë në arpi përëndimit e tëre, po? Po. Ne e mara di dikaj ka mora, nuk e di unë. Kontaktin këtë periud, kishte ishte për ju, ishte ne e mara dine, e po?